ndërsa pyetja tjetër radhës thot selam aleikum a prish punë nëse burri e thirr gruan e vet në emra të but do si shembull shpirt zemër e tjerë normal Allah subhanahu wa taala ka tregu për bashortën mes burrit edhe gruas ka thonë wa khalaqa lakum min anfusikum azwajan dhe për juaj krijoi palën tjetër gruan خلقنا لكم من أنفسكم أزواج لتسكنوا إليها تتجسوني تكايا وجعل بينكم مودة ورحمة ذكابو مسيوبة تشكا دمغن مودة تشكا ظن مودة داشوري داشوري دمغن والمودة ذا مشير داشوري ذا مشير ميسن صار كل بيغامبير صلى الله عليه وسلم قفن كلمة الطيبة صدقة فيال أمير الصدقة E kjo kur i besimtarit më ia thoni fjalë të mira sadaka, kjo do të thonë te gruaja është ala më e preferueshme që do të thonë më i fol fjalë të mira që më shtu dashurinë mes mesin edhe sidomos për burrë dhe gruas. Se sa më tepër që kanë dashurinë mes tyre, sa më tepër që ato janë të afër, kjo do të thotë ato të kanë një lehtë, një jetë të lumtur që Allahu subhanallahu teala është i kënaqur dhe po ashtu ashtu siç ka ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me gratë e tyre. Po ashtu pejgamberi alaihi salatu wasallam thotë al-ibtisami fi wajhi akhika sadaka. Bushqeshja në fytyrën e vllaut tan është sadaka. E para mendoj bushqeshjen në fytyrën e gruas, e cila është obligative që ti ta shprehësh dashurinë ndaj saj. Nuk është problem, domthon fjalët e cilat janë, të cilat ndoshta bëhet shkak për të afruar dashurinë, për të afruar, për të pas harmoni, për të pas domthon jetë bashkëtorë të këndshme, të lumtur, nuk është problem domthon përdorën çdo fjalë të cilat është i kënaqur Allahu subhanahu wa taala dhe pejgamberi sa, e jo ndoshta disa fjalë të cilat domthon janë përmbajnë ta domthon mëkat apo kufriate, sikur për shembull thuja të thotë se unë për ti vdesëm, për ti ngjallëm, vdesim vetëm për Allahun dhe për Allahun ngjallëm. Janë disa terme, do të thotë që janë ndalume, kurse termet të cilën do të thonë siç i thëkë më herët, nuk është problem kjo e cila e afron dashurinë në mesin e dy palëve Allahu Teala.